Shqiptari rëfen të meri në Athinë. Gjetëm dy vlezër fjerak të zhveshur. Gazetari shqiptar Shpëtim Zinxhira ka treguar për një rast shumë të dhimbshëm në Greqi, të cilin ai e ka parë vetë me sytë e tij. Ai ka treguar se ka qenë në Mati, në vendin ku shprekur më shumë, ku gjysma e shtëpive janë rrëfshuar. Dy vlezër nga fieri gjetëm të zhveshur para derës së shtëpisë së tyre, pasi nuk kishin kohë të vishnin as edhe bluzën. Në shtëpi nuk ka mbetur asgjë. Nuk kemi asnjë lek dhe asnjë dokument. Çdo gjë që kishim gjatë këtyre 21 viteve na i mori zjarri. Na thot një nga vëllezrit në Mati ku dhe tragjedia ishte më e madhe. Shkruan më tej gazetari. Postimi plot. Greqi. 76 të vdekur, 188 të lënduar, nga këta 23 fëmijë. Sapo jam kthyer nga Mati, vendi ku po përjeton me të vërtetë një tragjedi të paparë deri më sot që pas luftës. Ky është bilanci zyrtar deri në këtë orë. Greqia vajton dhe qeveria ka shpallur 3 ditëzie. Asgjë nuk është më si më parë. Me zbardhjen e ditës kjo të kujton tragjedinë e vitit 2007, ku numri i viktimave ishte 67. Por e sotmja, për nga historia është një tragjedi që ndodh të parën herë që nga mbarimi i luftës. Greqia dhe këtë radhë do të ngrihet në këmbë, edhe pse ka me dhjetra të vdekur dhe po aq të zhdukur. Zjarri la pas viktima dhe dëme të mëdha të pallogaritshme. Mati ka humbur rreth 50% të shtëpive. Janë shkatruar dhe rrafshuar komplet, dhe nga ora në orë rritet numri viktimave, por deri më sot nuk ka konfirmim për shqiptar. Në këtë zonë punojnë shumë shqiptar në hotele dhe në agrokultur dhe çfarëdo punë. Dy vëllezrit nga fieri gjetëm gjysmë të zhveshur para derës së shtëpisë së tyre, pasi nuk kishin kohë të vishnin as edhe bluzën. Në shtëpi nuk ka mbetur asgjë. Nuk kemi asnjë lek dhe asnjë dokument. Çdo gjë që kishim gjatë këtyre 21 viteve na i mori zjarri. Na thot njëri nga vëllezrit në Mati ku dhe tragjedia është më e madhe. Vetëm në një tavernë buzdetit kanë gjetur vdekjen 28 persona midis tyre dhe fëmijë të përqafuar. Kudo anës rrugës gjen makina të djegura dhe në sipërfaqe të asfaltit ka vetëm hi. Gjatë qëndrimit prej 5-6 orëve në Mati nuk pam asgjë zyrtare të ambasadës shqiptare në Athinë. Nga biseda me shqiptarët u ndje edhe mungesa e shtetit të tyre, gjë që nuk përbën rastin e parë.